Policia e shkodrës ka zbardhë vërë detajet e reja nga tragedia që ndodhin bremin e së martës në zonën e dajqit, ku unë bjetë një fëmi i mitur. Mësot se 68 vjeqari, Vlash Jakaj, Gjadjaj i, i viktimës, ka qenë së bashku me nipin e ti në shtëpi dhe teksa ka qenë duke pasruar qiften, aksidentalisht arma shkreur dhe përpasoj, plumbi ka marrë jetën nipit e ti 12 vjeqar. Pavarësi se u transportua me urgjens në spital, i mitur i nuk mundi do të bjetoj plakve. Nga ana tjetër, Gjadjaj i ti, Vlash Jakaj ës Moi mjekimin e nevojshëm nga bluzët e bardha, në gjendje të rënd psikologjike, Vlash Jakaj është shoqëruar në komisariatin e policisë së Shkodrës për të marrë në pyetje mbi rrethana e ngjarjes. Burime për syrin televizion bëjmë diës sa arma e zjarrit është sekuestruar nga policia dhe nga vëzhgimet e kryera ka rezultuar se ishte me leje për kace pasi përdorur nga 68 vjeçari për gjuetit. Në momentin që ndodhi ngjarja tragjike ku humbi jetën i mituri, mësohet se në shtëpi kanë qenë edhe prindërit e 12 vjeçarit.